si kur jemi në stall, Iliri shpërthen kundër banorve për higjenën. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Shtëpia e Big Brother është përfshirë sërish në diskutime, sa i takon pastërtisë dhe higjienës në shtëpi. Ndër personat më të përfshirë në diskutim ishte Iliri, i cili siç është parë merret vazhdimisht me punët e shtëpisë dhe me gatimin, e po ashtu edhe ndjek rregullat e bashkëjetesës, duke nisur nga orari i gjumit, si dhe tonaliteti i zërit. Në veçanti kanë qenë vajzat ato që janë ankuar për djemt, por sot është bërë një debat më i përgjithësuar, derisa flasin se pastërtia nuk është fare në nivel, nuk mungoi as komenti i Ilirit. Sikur të jemi stall, tha Iliri me ndimin i cili u përkra nga të gjithë. Ndërkohë Donaldi kërkoi që ta fusni në rend për të larë enët. Më fusni edhe mua tek larja enëve. Nuk është shkencë të lash enët, ju e ktheni vetëm në grindje, tha ai.